Sot u zhvillua ceremonia mortore e këngëtarit Shpat Kasapi, i cili mblodhi një numër shumë të madh njerëzish. Qytetar, kolegë të muzikës, miq dhe familjar u mblodhën për t'i dhënë lamtumire në fundit artistit të dashur. Atmosfera ishte jashtëzakonisht e rëndë dhe e mbushur me pikëllim. Para varrimit u mbajtën homazhet ku të pranishmit vendosën lule dhe qëndruan në nderim të jetës dhe veprës së tij. Jemi për t'i dhënë lamtumirën e fundit një artisti të madh, por mbi të gjitha një njeriu shumë të madh. Jam krenar, njëkohësisht një dhimbje të madhe, por edhe jam krenar se Shpati kishte qenë shumë i madh që ne nuk e kishim ditë. Shpatin kanë shkruar gazetat më të mëdha evropiane, kanë shprehur ngushëllime edhe botërore. Nëna dhe gruaja e tij ishin në një gjendje të rënduar emocionale, të mbështetura nga familjarët e tyre. Dhimbja e tyre e thellë preku të gjithë të pranishmit, duke e bërë edhe më të rëndë atmosferën e ditës. Ceremonia e sotme tregoi qartë se sa shumë u desh dhe u vlerësua Shpat Kasapi, duke e shndruar këtë ditë në një moment të trisht për artin dhe publikun shqiptar.